10 mjetet të reja janë shtuar flotës së mjeteve të drejtorisë së shërbimeve në bashkinë e Matit. Mjetet janë vendosur për momentin pranë ish ndërmarrjes së rrugëve rurale, ku dhe janë stacionuar mjetet e tjera. Kryetari i bashkisë Mat Agron Malaj tha se me mbërritjen e këtyre mjeteve, tashmë do të nisë puna në të gjitha rrugët rurale për t'i përmirësuar në mënyrë që banorët të mos kenë vështirësi në qarkullimin e tyre drejt qytetit të Burrelit. Veç mjeteve për ndërhyrjen në kanale apo pastrimin e rrugëve, nga dobora gjatë stinës së dimrit, bashkisë së Matit i është shtuar edhe një mjet tjetër zjarfikës për të rritur kapacitetet e këtij shërbimi në mbrojtjen e pyjeve apo nevojave të tjera të rënies së zjarreve. Ku do të shtohet edhe një mjet tjetër akoma më i madh ka ose të mëdha që janë to varinska. Shpresojmë që me këto mjete do vim ndihm gjithë banorët kësaj zone. Ne para i viti erdhëm gjetëm një plot të shkërmoqur të përdorë si mas interesave të disa individve, me gjithë edhe ato e kemi sjellë në atë situatë ku duhet me qënë, me riparime dhe ju e keni padha vetë me mbajtën e gjithë rrugëve, shpresojmë që kjo bashkangjitje këtyre mjetëve që janë multifunksionale, duke fillu me borë pastrus, me vinsh, me kriphece, me rull, me skavator, me fadroma, nga më ndryshme si mas kapacitetet mdhaja, do të shërbejmë dhe do të vim dim gjithë banorës e bashkije. Pra nuk do të lejmë as një rrugë, as një kanal vadic, as një shërbim që duke o bashkime. Këto mjetët nuk do i lejmë pa bo. Vetëm do bëjmë ato planifikimet, njerëzit të kënë durim, të shi aqë punësi sa kena pas, kena bo dhe besoj se është bo gëgja, por kemi akoma më shumë punë për të bo. Gjithsesi, shpresojmë që edhe me mjetin e ri tjetë që të nga bashkohet punë ditësh, do të fillojmë që të bëjmë të gjithë rrugët, nga Macukli deri në Komsi, nga pjesa e Shoshave e deri në Ulës, që mos lejmë asnjë lloj nevoje që kanë këto banorë zone. Po do i ndajmë disa sepse janë 6-7 padroma, 2-3 ekskavator, 4 kamion, do të ndajmë flota ndryshme që t'u vim ndihmë gjithë zonave. Tash këtu vlen për theksuar dhe shërbimin zjarfiks, ku ne kemi marrë një zjarfikse me parametra siç duhet. Nga i zjarë fikse me 1200 litra, pa sisteme shkume, pa sisteme që du vinë ndim gjithë karburanteve apo pikave që kanë vërshësi, ke i marrë një makinë tjetër që një zjarë fikse tjetër me parametra, me 3000 litra ujë, me shkume, me dy diferenciale që hynë për zona. Shpresojmë që du i bashkangjitim edhe një foristrat tjetë tip zjarë fikse, ku kjo bashkangjit edhe vjushmërin për t'i rrugullu dhe pjesën e ambjendet e kurrin, sepse po t'i shikosh janë katastrofë. Edhe të kemi shërbim zjarfiks sa më të mirë. Vlen për theksu, kemi pas gjithë vatra zjarri ku shërbim zjarfiks ka qenë në gatishmërinë e duhur. Shpresojmë që gjatë të vitit ta mbyllim pa vatra të zjarri dhe të kemi pyje sa më të mira dhe të kemi edhe shërbim sa më eficient të shërbim zjarfiks. Me mjetet e fundit, tashmë drejtoria e shërbimeve do të ketë në dispozicion rreth 20 mjete të cilat do të punojnë në sektore të ndryshme, si në rrugë, vepra vaditëse e të tjerë.